në ndishtni në kanalin të në YouTube duke bërë subscribe. Rama humbë mikun e ti me dhimbje të madhe njofton, Kryeministri Edi Rama ka shprejë në ngushëllimet e ti për ndarë nga jetat të basketbolistit Arben Fagu, si ish basketbolist kreju i qeveris ka kujtuar me malëngjim veprën dhe figurën e Ben Fagut, si që dhe i quanë, Me ikjen e Ben Fagut është zbrazur mesi i fushës së kujtimit të, kujtimi të kohës, kura i stërviste dhe drejton të skuadrën tonë nga stoli, ku kishtë zënë vendin e legjendarit të dinamos e të komptarës kujëzit të basketbolit, profesorit Feti Borova, Ben Fagu soli tek dinamo të këdinamo të gjithë fuqin ambicjes, Vullnetit dhe ndërshmëris që i kishtë të bërë vëlezë fagu, djemë të të mirënjorit për lartësim burërore, besim fagu, shëmbëltyrat të dignitetit e të respektit me bashkësin sportive e sportodashëse të Shqipëris. Beni soldi në skuadër entuziasëm dhe dëshirë të madhe për të apërmbysur më në fund diktaturën e partizanit, qka nuk arritëm të realizoni me dhe i shkuam shumë aferë, stërvitjet u bën shumë intensive dhe marrëdhëniet në skuadër shumë të mira. Falë dhe qasjes së Benit, që nxehej shpesh brenda perimetrit të fushës, po Çelej e bën një shok i dashur sapo binde Bilbili i përfundimit të stërvitjes. Sot kutoj me malëngjim pikërisht të qeshurën e ti për njëriu teje të qilëtër edhe nuk e besoj do të që Ben Fagu sështë më për qafi me Ben dhe faleminderit për na dhe e gjithmonë pa kursim për sportin e për shokët, duke mos kërkuar kur asgjë përveç respektit plotësisht të merituar, shkruan e dirama në statusin e ti. Për më shumë, klikoni në video tona të reja.